nderuar partner dhe bashkëpunëtor nga institucionet publike, private, financiare, të nderuar klientë, të nderuar kolegë. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj në këtë përvjetor unik për institucionin tonë. Një falënderim që shkon në fakt përtej prezencës së sotme në këtë sallë, për të gjithë ata që edhe ju përfaqësoni dhe janë shumë më tepër se sa jemi mbledhur sot këtu, për të gjithë ata që fal besimit të gjithë secilit, NOA ka arritur sot të ketë dhe të festojë një gur themeli simbolik 20 vjetorin e saj. 20 vite aktivitet nuk janë pak, ndaj dhe unë këtë falënderim e shtrova për të gjithë ata që kanë kontribuar, që kanë mbështetur projektet, ambicjet dhe hapat tonë në këto 20 vite. Pra, është një përvjetor që sheh si nga e shkuara, por më tepër sheh me vizionin për të ardhmen, duke përfaqësuar një moment maturimi, konsolidimi dhe qëndrueshmërie, jo vetëm për NOA-n, por besoj për të gjithë sektorin e mikrofinancës shqiptare. Ky sektor sot përfaqëson dhe punëson më tepër se 1300 punonjës dhe ka mbështetur financiarisht më tepër se 60.000 fermer, familje apo sipërmarrës. Por përtej aspektit të shifrave, ne themi që ky është një moment konsolidimi i këtij sektori, sepse sot ne vërejmë në këtë sektor aplikimin e praktikave më të mira në shërbim ndaj klientëve, transparencës dhe trajtimit me prioritet të problematikave të tyre, standardet më të larta në ambientet tona të shërbimit për të ofruar kushte pune më të mira, profesionalizmit të stafit tonë, përforcimit të kuadrit rregullator, qeverisjes më të mirë korporative apo praktikave më të mira të menaxhimit të riskut. Në çfarë sensi e themi këtë gjë? Në sensin që NOA 20 vite më parë ka filluar si një projekt jo fitimprurës, iniciuar nga USAID-i me mbështetjen e qeverisë amerikane dhe ideja ishte shumë e thjeshtë në ato vite. Në një vend pa trashëgimi të edukatës dhe kapitalit sipërmarrës, si Shqipëria, në ato kohë, një projekt i vogël mikrofinanciar mund të sillte potencialisht një ndryshim të realitetit, të bërit biznes ndryshe në vend. Dhe pas 2 dekadash financimesh dhe zgjerimi konstant të aktivitetit, NOA sot është kthyer në një institucion financiar të qëndrueshëm me performancë të lartë, e pavarur dhe vetë financuese. Cila është ADN-ja e NOA-s që justifikon këtë gur themeli dhe këtë rrugtim 20 vjeçar? Së pari, mendojmë që është ekuilibri. Kujdesi dhe investimi konstant për të ruajtur një ekuilibër të përhershëm mes dimensionit financiar dhe atij njerëzor. Në NOA, ne nuk analizojmë numrin e kredive në terma numerike, por profilin social të sipërmarrësit, të fermerit, të familjes që kërkon një financim pranësh. Ne besojmë tek forca dhe ambicjet e sipërmarrësit, besojmë tek liritë ekonomike të individit që kërkon të tejkalojë sfidat, dhe jo duke u kapur mbas ndihmës sociale apo mbas të ardhurave nga migracioni familjar, por tek ai individ i cili synon pavarësinë e tij afatgjat, qëndrueshmërinë financiare, vetpunësim dhe gjenerim të ardhurave alternative për familjen e tij. Me pak fjalë, ne në NOA bëjmë gjithçka që mikrofinanca të mbetet besnike ndaj mikrorealitetit të klientit tonë. E gjitha kjo është një rezultat i investimit tonë në NOA për të qenë përherë promotor. Promotor jo vetëm të edukimit financiar, por edhe të praktikave dhe produkteve të reja. Promotor të financimit të përgjegjshëm, duke refuzuar financime për aktivitete që mund të ndikojnë negativisht qoftë në ambientin apo në nivelet sociale të shoqërisë tonë. Teknologjitë e reja ne në NOA i shohim si një mënyrë për të krijuar vlerë të shtuar, si për përfituesin e shërbimeve tona, ashtu edhe për vetë institucionin. Teknologjitë e reja rrisin transparencën, nivelin e informacionit, dokumentimin, gjithmonë në dispozicion të klientëve tanë, por nga ana tjetër rrisin gjithashtu edhe cilësinë e raportimit dhe të monitorimit të institucionit. Ofrimi i shërbimeve online, që është një risi tjetër e kompanisë tonë, është një lehtësim për çdo klient, pasi në mungesë të tyre do të duhet të themi shkon në hipotekë për një dokument, shkon në gjendjen civile për një certifikat, shkon në zyrën e takimeve për një vërtetim, dhe në kuadër edhe të këtij eventi unë përfitoj nga rasti më tepër për një mesazh sensibilizues kundrejt institucioneve shtetërore dhe rregullatore, në mënyrë që të ndajnë të njëjtat ambicie me sektorin financiar për promovimin e këtyre
praktikave teknologjike në distancë, ku mund të themi se kemi ende shumë rrugë përpara për të bërë në krahasim me rajonin, por edhe me vendet europiane. Promovimi i këtyre praktikave përbën një përfitim shoqëror real për të gjitha palët, si për qytetarët, për institucionet financiare, por edhe për autoritetet publike. Më lejoni të ritheksoj se sa shumë NOA beson tek forca e sipërmarrësit shqiptar, sa shumë besojnë tek inovacioni, teknologjitë e reja, tek mendësia sfiduese e çdo sipërmarrësi ambicioz. Kjo vlen edhe për ambicjet e institucionit tonë. Për 20 vite ne jemi përpjekur maksimalisht t'u japim jetë ambicjeve që rezultojnë jo vetëm nga aktiviteti ynë, por nga ekspozimi ynë ndërkombëtar, të zbatojmë praktikat më të mira të sektorit të mikrofinancës, të investojmë në dhjetra trajnime dhe ekspertiza ndërkombëtare. Një ekspozim ndërkombëtar që vjen si nga ana e aksionerëve tanë, ashtu edhe nga ana e bashkëpunëtorëve tanë. Në këtë sens, ne krenohemi në standardin që arrim të prodhojmë nën flamurin tonë shqiptar dhe që punojmë fort për të mos mbetur kurrë brapa zhvillimeve dhe praktikave më të mira të mikrofinancës europiane. Ky ka qenë misioni ynë në të shkuarën, ky do të jetë misioni ynë edhe në të ardhmen. Të ofrojmë më të mirën, standardin më të lartë në çdo kohë, në çdo vend dhe në çdo fazë për sipërmarrësin, fernerin apo familjen shqiptare. What a pleasure and a privilege it is to speak to you on this great occasion, NOA's 20th anniversary. It really is a pleasure and a privilege. Governor, thank you for coming and agreeing to speak to us. Thank you for everybody for coming. And Harriola, thank you for asking me to speak. I do feel it's a great privilege. Harriola has given me 5 to 6 minutes, and as she knows, I'm very keen on sticking to budget, so I will detain you no longer than 5 to 6 minutes. My name is Andrew Walsh. I am the chair of the Steering Council, otherwise known as the Supervisory Board of NOA. I was appointed by the shareholder, the Balkan Financial Sector Equity Fund, BFSE, and BFSE has been a partner and a majority shareholder in this business now for almost half of NOA's life. I was looking back actually to some of these statistics, and in 1992, a little bit longer than 20 years ago, the GDP of this nation was 0.7 billion US dollars. Today, the GDP is around about 13 billion, and we are headed for 15 billion around about 2020, 2021. So there's been an enormous amount of change over the period of NOA's lifetime. Economic change, obviously, there's been societal change as well. I obviously won't talk about all the changes, but some of the changes that have happened over that period. Of course, the banking system, the banking sector has grown and become fit for purpose, a really modern banking system which has underpinned a lot of the growth in the economy. The regulatory environment is credible and favourable. We observe the general professionalisation of the workforce, the levels of education of the workforce. There's been other changes such as urbanisation, the growth of IT, which of course has happened to any serious economy in the last 20 years. So enormous changes over that 20-year period. Clearly it's a business that has also benefited, we acknowledge that, but I'd like to think in some small part that we've played our part in how this economy and this society has developed. We are very focused on the customer segments that we serve. We understand our customer base very well. You know that we serve micro businesses, we serve businesses in agriculture, we serve increasingly these days small enterprises and individuals, and we have about 90% coverage geographically of this market and this nation. But it's not just what we do. We speak in NOA about how we do things as well. And words such as respect, such as trust, such as leadership, such as integrity and character, are things we speak about in boardrooms and with our management teams. And it's really quite gratifying to
find that our international funding partners in particular do recognise us for the way we do business. And we're often held up as an example of how to do business, not just what we do, but how we do things as well. We're very proud of that. And very briefly on the future, we have been a business over time that has innovated. We've innovated in our funding model. We've innovated in some of our HR practices. And we've innovated in the area of technology. We know that there's more innovation that's required in technology. The customers are demanding it. It's a fact of life. You will see us continue to invest in technology and our processes moving forward. As a shareholder and somebody coming from outside of the nation, just really paying tribute to this proud nation of Albania, what we've observed is the Albanian spirit of I call it the entrepreneurial spirit of the Albanians, this passionate part of the Albanian culture. You are also a culture of people who are very tolerant. You've been incredibly respectful and welcoming of us as foreigners. You are renowned as a nation, in particular for your religious tolerance, which we also deeply appreciate. And when I think of the symbol of the eagle, I think of it as representing both power and freedom, but also the eagle is looking both ways, not only to east and west, but perhaps to this religion and that religion. And we love that tolerance that we encounter here. We feel very optimistic about Albania as a nation. We feel very optimistic about NOA's future, and we look forward to welcoming you to the 30th anniversary of NOA in 10 years' time. Thank you for being here. Të nderuarin guvernador të Bankës Qendrore, zotin Vjeti Seko. Të nderuar profesues të bordit të institucionit NOA, të nderuar zënja Spahiu, të nderuar miq, koleg, bashkëpunëtor dhe klient të NOA-s. Është një kënaqësi e veçantë që të jem sot i ftuar në 20 vjetorin, në ceremoninë e 20 vjetorit të institucionit të mikrokredisë NOA. Do të them vetëm dy fjalë, pasi fjalimet e gjata në këto raste janë të lëshme për të gjithë. Mikrokredia është një nga aktivitetet më të rëndësishme që ne si institucion regulator e shohim për kontributin që ka në zhvillimin ekonomik të vendit, por veçanërisht për kontributin që ka në zhvillimin e zonave rurale dhe për aktivitetin që kryen në zonat rurale. Sigurisht që institucionet e mikrokredisë janë pjesë e sistemit tonë financiar, janë institucionet të mirë rregulluara. NOA është një nga institucionet më të rëndësishme në këtë fushë, por janë shumë të rëndësishme gjithashtu për kontributin e tyre në ato zona të cilat janë të pambuluara me shërbime bankare nga ana e bankave. Sigurisht që dhe bankat kanë produkte të afruara për pjesën e zhvillimit bujqësor, por institucionet e mikrokredisë janë tipike me kontribut të theksuar pikërisht në këto zone. Gjithashtu institucionet e mikrokredisë do të falenderoja dhe për kontributin e tyre që kanë në edukimin financiar dhe në përfshirjen financiare të popullatës, cilat janë gjithashtu objektiva kryesor tona si Bankë Qendrore, por në shërbim të popullatës, në shërbim të klientëve. NOA si institucion financiar i mikrokredisë për 20 vjetësh e ka kryer me sukses të plot këto shërbime, jo vetëm në drejtim të mikrokredisë, aktivitetit kryesore që është kreditdhënia, por gjithashtu dhe në drejtim të shërbimeve të tjera financiare për zonat ku ajo operon. Dhe nuk janë pak, NOA ka 26 dek si institucion financiar dhe ju shërben më shumë se 10.000 klientëve. Ne sigurisht që presim që ky aktivitet arritet dhe institucioni financiar i NOA-s të vazhdojë ta ushtrojë me sukses aktivitetin si deri sot. Gjithashtu edhe në tarmen pritshmëritë janë shumë pozitive nga prezantimet që kemi nga bordi. Unë do t'i falenderoja për shërbimin e tyre, këto institucione dhe specifikisht NOA si institucion financiar i mikrokredisë, që jo vetëm të ushtrojë aktivitetin me sukses si këto 20 vjet, por të rritet dhe të ketë suksesin e pritur. Unë i falenderoj shumë, i uroj shumë suksese në të ardhmen, që të mirë.
time.